bëhu I blerët, si unë. Më tha bari një natë. Këndo derisa të vallëzojnë yjet rreth diellit. Si fëmijët rreth zjarrit në tokë. Dhe pastaj dëgjoj shëtimin pa fjalë. Ndër botë. Lart do të mbesin kodrat duar that. E gur brek rrugëve në mendime çar. Këndo derisa të përcasësh si kripa në flak. Vajto po të duash. Kosave të egra, s'do të mundesh të ikësh kur, kur të shmënden kohrat në furtun. Bari, ma të regoj ëndrën e vetë. Majat më të larta e hëngrën qëllin e zjartë. E shtegu I rezeve, kërkon vete në brekë. E bregu bregun, pas bregut në breg. I bukur është, vetëm zogu në fluturim, që me puhin e krahëve të reshk. Këndo pra, ose vdis, pa klithmë.